Po bëhen gjithnjë e ma të në më në pikë pyetje, pa. Më të pa drejtim të paditur. Shif, hapësira po ngushtohet çdo ditë më tepër, ajo është e qartë, po unë mendoj që një muaj e gjysmë në politikë nuk janë edhe pak për të bërë edhe çudira politike. Prandaj nuk mendoj që është e drejtë të japim qëndrime defetiste prej tash se u humb shpresa. Për shembull, presidenti e tha, presidenti ka një rol tjetër, mund të ketë parashikim. Unë nuk mendoj që duhet të... E tha dhe Taravari, brëm. Unë mendoj që ne duhet të mbesimi optimist dhe të vazhdojmë të punojmë. Nuk e dim. Punoni si? Jeni keni folë me deputet veç e veç? Shifni ndonjë deputet që mund ndryshoj qëndrim? Këshilli ministror i OPS-s është për një, SBS është për një vjet, për një javë. Unë ende kam shpresë se do e zgjedh buxhetin, do zgjedh kryesues, edhe do zgjedh sekretar të përgjithshëm. Për një javë. Pse mos të mbaj shpresë që për një muaj e gjysë do i bëjmë ndryshimet kushtetuese? Prandaj detyra ime është jem optimist, detyra ime është vazhdoj të punoj. Do dorëzohem atëherë kur do humbet shpresa. Po thoni që kriza me OSBE-n është më e lehtë se kriza në Maqedoninë me ndryshimet kushtetuese? Po, realisht, Maqedonia është tregu vend me kriza të shpeshta për fat të keq, po përsëri do jetë jo modeste. Por fakti që ka pas një parti politike e cila ka qenë si qelë gjithmonë dhe ka mbajt drejtimin e shtetit, sot jemi vendantari NATO-s, sot negociojmë me Bashkimin Evropian, sot kryesojmë OSBE-n, kjo është falë BDI-s, po para se gjitha është falë kapacitetit Ali Ahmetit për t'i mbajt shqiptarët bashkë. Kjo është kyçe i suksesit në politikë. Zotë Ismani, falënderit për intervistën dhe për këtë xhiro. Falënderit shumë.